Policia bashkiake në Lezhë nisi ndërhyrjen për të liruar hapësirat publike të zëna në mënyrë abuzive nga privatët. Parkingjet të blokuara, lulishtet të zaptuara dhe tabela që pengonin lëvizjen e qytetarëve ishin objekti ndërhyrjes. Përgjithësi policisë bashkiake në Lezhë Leonard Pali thotë se monitorimi do të vijojë e do të shoqërohet dhe me penalitete ndaj çdo subjekti apo individi që ka zaptuar hapësira publike. Ai kërkon mirëkuptimin e qytetarëve për të përmbushur një detyrim ligjor. Sipas Palit nuk do të ketë asnjë tolerim abuzuesit. I bëj thirrje të gjithë qytetarëve lezhian, edhe bizneset vogla, edhe bizneset e mëdha, që duke filluar nga ky moment mos të ketë zëre tyre të hapësira publike, për arsye se do ndëshkohen me xhoba, nuk do ketë më tolerime dhe ky aksion do të vazhdojë edhe në ditën e vjetër. Në aksionin që vijoi gjatë gjithë natës, policia bashkiake u mbështet nga drejtoria e shërbimeve. Me mjetet e kësaj të fundit u larguan të gjitha materialet e përdorura për zaptimin e hapësirave publike.